Përshëndetje shikues të nderuar, mirë se po takojmë në këtë edicion të ri informativ këtu në Klan Kosova. Departamenti Amerikan i Shtetit ka bërë me dije se qeveria e Kosovës nuk është koordinuar me Washingtonin sa i përket shpalljes së mbrojtjes civile dhe brigadës së veriut të organizata terroriste. Në një përgjigje për Radio Evropa e Lirë nga Departamenti i Shtetit Amerikan, thuhet se ky vendim do duhet të koordinohet me partnerët më të ngushtë ndërkombëtar të Kosovës, përfshirë ata të cilët kanë përgjegjësinë primare për të siguruar stabilitetin e Kosovës. Në të njëjtët i kanë bërë me sërish thirrje Kosovës që të përmbahet nga hapat e njëanshëm për derisa SBA po punon me të gjitha palët për të zgjidhur krizën aktuale. Megjithatë, për agresorët serb gjatë protestave, sipas Departamentit Amerikan të Shtetit, duhet të mbahen ata përgjegjës pas një procesi të rregullt me transparencë të plotë. Me qeverin e udhëhequr nga Albin Kurti u shprej i habitur edhe ambasadori amerikan në Kosovë Jeffrey Hovenier. Ai në Rubikon të Klan Kosovës tha se po përpiqet të kuptoj se pse qeveria e Kosovës nuk po i përgjigjet kërkesave të SBA-ve dhe shteteve të tjera amike për shtensionimin e situatës në veri. The word to describe it? Well, that's the word I just used. I'm puzzled. I'm trying to figure out why. It's fairly unique for a government of Kosovo not to be responsive to this constellation of actors, all of whom have Kosovo's best interests at heart. So, yeah, I'm puzzled, concerned. I want to avoid a situation, you know, at the tail end of this letter from the Senate, and I brought a copy. Let me read a sentence to you that I think is really important. We have it on the screen as well. Okay, it's near the end. So the second page, if you go to the back, yes. We do not see this recent episode of tensions as a temporary aberration in the bilateral relationship. We see this as a defining moment in the trajectory of our relations with both countries. So this is a moment for the government of Kosovo to show the extent to which it is prepared to be responsive to the very countries and institutions that it is most aligned with. Ndërkohë, kryeministri Kurti ka dalë me disa hapa konkret se si të deeskalohet situata në veri, se cilat janë ato do të kuptojmë në vazhdim. More specifically, the steps we deem necessary... Më konkretisht, hapat që ne i konsiderojmë të nevojshëm dhe jemi të gatshëm të angazhohemi janë si në vijim. Së pari reduktimi i pranisë së policisë së Kosovës në ndërtesat komunale dhe rrethina e tyre, gradualisht dhe proporcionalisht me reduktimin e dhunës. Së dyti, qasja e plot në proceset gjithësore të kryerësve të dhunës dhe monitorimi i proceseve nga anë e uleksit dhe ojëqeve të interesuara të drejtave të njëriut. Së treti, zgjedhjet e parakoshme aktivizohen në 4 komunat veriore nga një peticion për tërheqje i përkrahur nga të paktën 20% e elektoratit, siç parashihet në legjislacionin e Kosovës. Pas konfirmimit që janë përmbushur kërkesat për tërheqje, data e zgjedhjeve shpallet nga presidentja. Së katërti, 4 kryetarët e komunave në fjalë do të udhëzohen që t'ua dorëzojnë autoritetin e tyre kryetarëve të rinj të komunave pas certifikimit nga KÇZ-ja në përputhje me legjislacionin e Kosovës. Propozim vetëse me dokumente ka bërë edhe emisari Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak, që ka paraqitur para Parlamentit Evropian një udhërrëfyes me kërkesa konkrete që ka Brukseli ka shit dy vendeve rreth hapave që duhet të ndërmerren për qetësim të situatës. Në takimet që zhvilloi veçmas me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti e presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić më 22 qershor, kryediplomati evropian Josep Borrell paraqiti një dokument. Përmbajtja e tij nuk u bë e ditur, por u tha se është udhërrëfyesi me kërkesa konkrete që ka Brukseli për dy vendet rreth hapave që duhet të ndërmarrin në uljen e tensioneve. Megjithatë, pak diçka nga dokumenti tregoi emisari për dialog Miroslav Lajçak gjatë një raportimi në një komision të Parlamentit Evropian. Në detaje, diplomati slovak tregoi se për Serbinë janë disa detyra. Së pari, tërheqja e protestuesve nga rrugët dhe përreth komunave në Leposavić, Zubin Potok e Zveçan, e pastaj zotimi që Beogradi duhet të japë për bashkëpunim në mënyrë që ata që ushtruan dhunë të procedohen para organeve. Shtetit Serbi kërkohet ta zbus në minimum praninë e ushtrisë në kufi me Kosovën e po ashtu të mos bëj asnjë lëvizje neutrale në këtë zonë. I kërkohet subjektit lista serbe të garantoj pjesëmarrjen në zgjedhje kur ato të organizohen nga autoritetet kosovare për 4 komunat në veri. Kurse fushata për to të jetë pa intimidime.
Për Kosovën, si pas prezentimit të Lajçak, janë kërkesat e qarta për shtensionim lypet tërheqja e njësive speciale nga ndërtesat komunale, po ashtu edhe që të dy kryetarët e komunave që vinë nga partia në pushtet të ushtrojnë detyre në ambiente alternative, jo brenda zyrave ku janë duke qëndruar tashti. Mandej bëhet thirrje për lejmë të monitorimit nga ana e Uleksit të rasteve që rrjedhin nga situata e krijuar në veri të vendit. Kosovë, si pas dokumentit të dorëzuar më 22 qershor, po ashtu i kërkohet heqja masës së ndalimit të hyrjes së mallrave serbe. Edhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama dha një propozim që të bëhet një konferencë ndërkombëtare për çështjen e Kosovës dhe Serbisë, por profesori i historisë Mentor Hasani thotë se shqiptarët nuk kanë përvoja të mira nga konferenca të tilla ndërkombëtare, madje sipas tij as aktualisht Kosova nuk është në gjendje adekuate për diçka të tillë. Zakonisht në organizime të tilla do të më pasë cilësisht pozicionimi i vendeve respektive. Në momentin kur po flasim, në momentin kur ka ardhur kjo ide nga kryeministri Rama, mund të themi lehtësisht që është një momentum tet i papërshtatshëm për Kosovën, për arsye se zakonisht në konferenca nëse e shohim në retrospektiv, palët që kanë qenë në një solm politike diplomatike ndoshta ushtarak, kanë shkuar në një defanziv në konferenca. Dhe për momentin kur po flasim, pra Kosova është në një defanziv, pra është sulmuar nëse mund të themi ose kritikuar nga Bashkimi Evropian, nga Amerika, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra dhe kësi soj bën që na me qenë me shku në një disavantaj në këtë konferencë, po që se ndodhë që të realizohet. Kryeministri i Holandës Mark Rutte do të vizitoj Kosovën dhe Serbinë në fillim të muajt të ardhshëm. Si pas njëftimit të qeverisë holandese, Rutte do të shoqërohet nga homologu i tij nga Luksemburgu, Javier Bettel. Temë diskutimi do të jetë situata e tensionuar mes Kosovës dhe Serbisë, por edhe liria e medias. Si pas agendës Rutte dhe Bettel me 4 korrik do të qëndrojnë në Kosovë, ku do të takohen me presidentin Vjosa Osmani, kryeministrin Albin Kurti nga krerët e shtetit, me të cilët do të diskutojnë mes tjera është zhvillimet e fundit në rajon dhe luftën në Ukrajinë. Vizita do të përfundoj me një bisedë me përfaqësues të organizatave jo qeveritare në Kosovë në fushën e lirisë medias. Ndërkohë, ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Serbi, Christopher Hill, ka thënë se Serbia dhe Amerika janë si dy miq që kanë ndarë rrugët e tyre në të kaluarën, por tani janë sërish bashkë duke bërë mediese suksesi i Serbisë është në interes të SBA-s. Hill në pritjen me rastin e 4 korriku ditës së pavarësisë së SBA-s theksoi se marrëdhëniet e forta ndërmjet Amerikës dhe Serbisë janë të rëndësishme për të gjithë dhe se ato duhet të kontribuojnë për paqen dhe sigurinë në këtë rajon. Amerikani para presidentit serb e ministrave të tjerë serb theksoi gjithashtu bashkëpunimin shumë të mirë të gardës kombëtare të AIOA-s me Serbinë. Në fakt, stërvitjen e Plantium Wolf dhe sigurimin e automjeteve humve për ushtrinë serbe, si dhe nisjen e djeshme të amerikanëve në një mision paqeruajtës bashkë me serbet. Por qytetarët serb si kanë punë të mirë hiq me kryetarët shqiptar të 4 komunave veriore të Kosovës. Nga këta që i bën një muaj në detyrë, njëri po bën një rezistencë të papar brenda objektit komunal. Në këtë mbase jo. Por e sigurt është që në dyshek të këtil po fle kryetari Lulzim Hetimi, i cili të ejtën mbushi muajin si banor rezident i ndërtesës së komunës. Sot bëhem fiks një muaj prej ku Lulzim Hetimi hyri në objektin e komunës së Leposaviqit e ku nuk doli rrafsh për 30 dit. Çka bëri ai gjatë kësaj periudhe nuk dihet saksish pasi që publike ka bërë vetëm një shkres që ka dërguar në KOST dhe ZRE për kyçjen e gjitha institucioneve të komunës së Leposaviqit për pagesën e energjisë elektrike. Veç për projektet që po thot se nuk po bëhen, para arsi i Hetimit ish kryetari Zoran Todić. Hallin e ka të mirqenja kryetari të ri që po e kundërshton me protesta. Mua më vjen keq sepse e di që banjo nuk ka në ndërtesën e komunës së Leposaviqit dhe sa aty gjendet një byfe ku më së shumti mund të përgatitet një kafe apo çaj, apo edhe ndonjë ushqim. Por vërtet kushtet elementare për banim dhe jetesë normale këtu nuk ekzistojnë. Bile këtë e befasoi Hetimi edhe kur nuk e lëshoi komunën as për Kurban Bajram. Më vjen keq që edhe këto ditë festive zotri Hetimi po i kalon në këtë ndërtesë, jo me familjen e tij. Pikërisht për këtë çështje po kërkon më shumë kujdes nga institucionet e Kosovës për konkurentin e tij.
Base do të duhet të vinte edhe avokati i popullit për të parë nëse dikush po qëndron këtu me dëshira apo me detyrim, edhe pse nuk ka punë për të bërë. Pak më shumë dit në komunë si ngujuar i ka bërë edhe bashkëpartiaku i Hetemit Erdenatiç. Vetë se ky hera herës del deri te dera kur ka për të prezantuar para medjave ndonjë projekt komunal si ky rast, kur foli për vulat e Republikës së Kosovës që po i përdor edhe komunat që ky e udhëheq nga 19 maji. Një grua ka vdekur mbrëmë në Suarek të kësa policia ka cilësuar rastin si vrasin nga pakujdesia. Zëdhënësi policisë së Kosovës në rajonin e Prizrenit Shaqir Betyqi ka thënë se pas një aksidenti të dy veturave, policia ka dalë në vendin e ngjarjes dhe ka parë një viktim femër e vitit të lindjes 1956. Si pas policisë, pasi që është bërë rishikimi provave, është vërtetuar se viktima nuk ka vdekur nga lëndimet e marra në aksident dhe nuk dijen shkaqet e vdekjes, por si pas hetimeve të para dyshohet se pas aksidentit i dyshuari që është arrestuar ka dalë nga automjeti, janë fjalosur dhe ka shtyr viktimin dhe pastaj e njëjta ka vdekur, e njëjta ka qenë pjesëmarrëse në aksident. Dita e sotme është edhe dita e fundit e mësimit për vitin shkollor 2022-2023. Kjo vit shkollor ka filluar me një muaj vones për shkak të grevave të organizuara nga Sindikata e Bashkuar Arsimit, Shkencës dhe Kulturës. Në bazë të kalendarit të Ministrisë të Arsimit, është paraqartë që orët e humbura të kompenzohen në ditët e shtuna, por jo të gjitha shkollat e kanë zbatuar këtë. Sa jemi tek arsimi për të 6-tin vit me radhë nuk ka gjetur dhe asë rekomandime nga auditori për Universitetin Isa Boletini në Mitrovicë. Kjo është konfirmuar nga raporti zyres kombëtare të auditimit për pasqyrat financiare vjetore 2022 për Ministrinë e Arsimit gjithsesi për nën programet që funksionojnë në kuadër të kësaj ministrie, pjesë të cilës është edhe Universiteti i Mitrovicës. Rektori Alush Musaj ka thënë se tashmë është krijuar një traditë menaxhimi të mirë në këtë institucion, teksa falendroj punëtorët e administratës, ndërsa drejtori për buxhet dhe financa Besim Kurti bëri të ditur se objekti i kontrollit ishin planifikimi, menaxhimi, shpenzimet, burimi të hyrave dhe kontrolli financiar i aktiviteteve të realizuara në të gjitha kategoritë ekonomike. Për fund një lajmë nga bota, polici francez i cili qëlloj për vdekje të miturin 17 vjeqar në Helin i ka kërkuar falje familjes së ti të kësa ishte në paraburgim. Avokati ti ka bërë me dije se polici ishte ishkatruar dhe se ai nuk ngrihet në mëngjes për të vrarë njerës. Si pas ti, fjalet e para që shqiptoj polici ishin kërkim falja dhe fjalet e fundit që tha ishin për ti kërkuar falje familjes. Dërsa në të gjithë Francën kanë vazhduar protestat e shumta, ku deri më tani janë arrestuar afër 700 persona protestues. Shumica të arrestuarve janë nga mosha 14 deri 18 vjeç. Edhe në Bruxelles të Belgjikës janë arrestuar 15 protestues që kanë vëshuar qytetin duke kërkuar drejtësi për të miturin e vrarë nga polici. Me ka që japim fund të edicion informative i radhës, sigurisht të pret në ora 13. Mirëmbrëmje.